Babai erdhi shumë natyrshëm në familjen sos. Babai ishte prezent në kohën kur nëna ishte punësuar këtu, ishte prezent në ditët e rëndësishme të familjes, në festën e vitit të ri, në festën e fëmijëve, në festën e nënës të 8 marsit. Kështu që ai njihte fëmijët, i dinte emrat, kishte lidhje me to, kishin dalë fundjavave bashkë. Kështu që gradualisht babai hyri me shumë but, shumë smooth, shumë mori kohën e tij. Plotsume, ma e këtë unë i pak ma nërështë si unë e shikoj edhe të fmitë që bashkëbisedojme këshu që e shofin veten më krenar, më të mbrojtur, më të plotsuar, më të sigur edhe kur jemi të dysë.